Ja ku jemi rikthyer, do t'i themi mirëmëngjes zonjës Genta Sula, është kryetarja e zgjedhur në kuvent në autoritetin ai që njihet rëndom I dosjeve të sigurimit, megjithatë e ka termin më të gjatë, mirëmëngjes dhe mirëserdhje. Mirëmëngjes, kënaqësi që jeni sot tek ne. Kënaqësi dhe për ne. Aktiviteti kryesor për momentin se duhet jeni ngarkuar me këto verifikimet, ju vinë ato listat, KLP-ja, KLG-ja. Vinë për ditë, dje për shembull patëm kërkesë nga Ministria e Bujqësisë për të verifikuar kandidatët për detyra të larta. Dje erdhi një listë gjatë e drejtorëve të lartë që na e solli administrata publike, DAP-i, që njihet. Ndërkohë që me segmentet e reformës në drejtësi, me lista të ndryshme, kemi filluar punë që në mars. Kanë kaluar të gjithë kandidatët në sit? Është mbyllur ai proces? Kandidatët të gjithë kalojnë, kanë prioritet. Ne mundohemi në kohë sa më të shkurtër të japim. Është individuale kërkesa? Si funksionon? Domethënë unë do kandidoj për diku dhe e kërkoj vetë apo është institucioni? Të dyja mënyrat ekzistojnë, edhe institucioni. Po dhe individi mund vi vetë pastrojë. Mira është që çdo individ që synon një figurë publike të lartë, ta bëj vetë verifikimin, fitoj kohë dhe kur të dali në publik të kërkoj një, të themi, post të lartë, ti thot publikut se kush është deri në fund. Kanë preferuar ta bëjnë kërkesën individuale apo të vinë nga institucione deri tani? Më shumë janë institucionet dhe janë lista shumë emërore, përgjithsisht. Për shembull për partitë vjen një listë 140 emra që janë kandidatët për deputet. Në reformën drejtësi kanë qenë lista 50 veta, 150 veta, varet si ka qenë puna. Kurse ka dhe persona që vinë vetë, për shembull kanë rreth 5 deputet parlamentit, cilët janë vetë ofruar e kanë bërë dhe publike me krenari, nëse ka qenë pas të figure. Se do t'i kthehem një rasti konkret, që bëri shumë zhurmë ditë e fundit, po nëse dikush ka marrë një vërtetim, apo që jepej dikur nga Komisioni Bezhani, ka nevojë të ta ribëj, apo ai vërtetim piuj sot le të themi? Nëse ai disponon vërtetimin, ai e përdor. Vërtetimi që ka marrë, sidomos nëse ka marrë pas certifikure, merret I mriqën, ligji jon e përcakton ka një 29 kadrës edhe I dim tashmë që neve nuk I diskutojmë, sepse ato shpeshherë kanë shkuar dhe në gjykat, pra kanë marrë vendim formës prerë, gjithsesi nëse duan duplikat mund të paraqiten te ne, ne I disponojmë, ne më në fund I gjetëm gjitha materialet e dy komisioneve, I kemi, kështu që mund vinë dhe të marrin ç'përbëhet, ç'përmban për to në këto dy komisione. Po si ka mundësi që ky rasti Jano, I famshëm që u bë publik nga Partia Demokratike, nuk ju rezultoi, nuk ju doli. Çfarë ndodhi aty? Dhe që Partia Demokratike ne na tha 2 ditë më parë Gazmen Mbare këtu që I ka gjetur pikërisht të komisionit janë disa probleme në rastin konkret. E mira është që qytetari janë u paraqit personalisht për të kërkuar një përgjigje të plot. Rasti konkret ka problematik mikste. E para njëherë për sa I përket kërkimit, ne kemi bërë verifikimin e kësaj liste në mars vjet. Ka qenë një kohë që ne nuk e kishim administruar fondin arkivor, I kishte shiku dhe përgjigja 2 kërkimet që janë bërë përmes 2 institucioneve partnere, si Shiku dhe Ministria e Brendshme, cilat janë dhe me shkresë. Jo për të shfaqsuar institucionin, por kështu ka qenë. Duke parë më thellë vumre që ka mos përputhje gjeneralitetesh, ne kemi thënë dhe në publik këtë, më rezulton që duhet parë, është një kërkim që bëhet dhe mos përputhje gjeneralitetesh. Kishte atësi, vendlindje, datlindje, domethënë Kishte ndryshime në këtë Kishte ndryshime, zoti Jano paraqit, bëri kërkesën, plotësoi edhe një herë formularin, ne e morëm shqyrtim, plotësuam të dhënat. Ajo që është një gjë që duhet ta di publiku, dhe që e kemi thënë dhe po e përsërisur, është që ajo kartel që ka dalë përmes opozitës në media, ne nuk e disponojmë se e bëm kërkimin. Qartazi nuk u gjet, mund të jetë diku, nuk u gjet. E mira është që çdo person që disponon gjëra të tilla, materialet të sigurimit, sipas ligjit ton, është I detyruar që edhe opozita nëse disponon dokumentat të cilat ju nuk me shkrim opozitës, sepse çdo qytetar, çdo person që zotron e ka për detyrë mbas ligjit ta sjellë institucion, ta validojmë, ta autentikojmë, ta shohim se jo çdo gjë që del në media është reale, nuk ka dhe vlerë, kështu që e mira është që përmes institucionit ton ka procedura përcaktuara që merr vlerë dhe pastaj ndërkohë po bëhet kërkimi I thelluar, janë gjetur disa materiale shtesë, neve nuk kemi konkluduar akoma, me të konkluduar Në ajo kartel. Ka të tjera, ju keni hasur të tjera të ngjashme? 250.000 kartela të tilla. Që janë të natyrave të ndryshme, qoftë për personat që ndiqeshin, qoftë për personat që kanë qenë pjesë e strukturës. Sepse argumenti ishte që ne kemi të administruar nga rezultatet e Komisionit Bezhani. I keni ju të gjitha të administruar I kemi, po kjo nuk ka rezultuar. Të shë drejta kjo nuk ka rezultuar. Kjo kartela edhe atëherë nuk ka dalë.
Gjithsesi, tash nuk të doja të konkludoja, është një kërkim në proces, ne jemi një institucion kolegjial që do të marrim një vendim, do shprehemi. E rëndësishme është që një gjë ta di publiku që nuk ka asgjë që është në fuqinë tonë që nuk do ta bëjmë, do bëjmë detyrën. Keni arritur në momentin e grumbullimit të gjithë dokumentave, dosjeve, arkivave që të mblidhni të gjithë dokumentat ku do që ndodhen? Janë 3 arkiva kryesore që përcaktohen dhe me ligj, ku ne kemi kërkuar, kemi bërë vendimet përkatëse, kemi bërë marrëveshje, kemi bërë negociata, kemi marrë në dorëzim. Këto janë 3 arkiva që ne kemi thënë është Ministria e Punëve të Brendshme, pjesa e sigurimit, pjesa në sigurimin e shtetit, që gjithashtu i kemi marrë në dorëzim, në shërbim informativ, dhe në arkiv qendrore një pjesë e cila është identifikuar. Por ka shumë materiale të tjera që neve po i hetojmë, po i kërkojmë, do t'i plotësojmë, ose janë fonde që janë të përbashkëta, ligji shpreh dhe për këto, aty ku fondi është i pandashëm, bëhet një proces verifikimi listimi. Për shembull, është i fondi institucioni i cili ka dhe dokumenta i përkasin dhe sigurimit, po dhe institucionit bazë. Ka procedurat caktuara sparit t'i kërkojmë ku janë, t'i gjejmë ose t'i identifikojmë. Mund ke dublim të dokumentave për t'i përdoruar? Edhe ka dublime dhe në këto raste bëhet ose merret duplikat, i lihet, po janë procese të rëndësishme dhe të gjata. Por që kërkojnë edhe kohë, është një sigurisht. Atë e kam shprehur, nuk të doja të dekurajoja askënd. E rëndësishme është të dihet një gjë që për sa i përket mjeteve të kërkimit që kanë zhvilluar 2 institucionet pararense, që janë kolegët tanë, homologët tanë në kohë, të 2 institucionet kanë zhvilluar mekanizme e kërkimit dhe ne këto mekanizme e kërkimi i kemi. Unë bëj fjalë për një arkiv sa më të plot. Siç thatë ju, për shkak çdo dokument është bërë në 3-4 kopje ose në 2 kopje. Do kërkohet gjithandej edhe nëse mungon në fondin që ne disponojmë, do kërkohet, do plotësohet. Homologët tanë në vendet e tjera na tregojnë që vazhdojnë për ditë procesi i plotësimit. Një burim tjetër janë edhe arkivat personale, shënime personale, qoftë protagonistëve të atij sistemi, qoftë njerëzve që kanë vuajtur, dëshmit gojore janë një plotësim. Domethënë bëhet fjalë për një arkiv që sa më e plot, sa më e mirë, sa më aq më shumë do të flasi. Po që procesi i plotësimit vazhdon dhe ne nuk mund të kërkojmë gjithçka në një periudhë kaq të shkurtër. Domethënë ajo që tash dhe një herë duhet ta them, mekanizmat e kërkimit të 2 komisioneve janë aty, regjistrat janë aty, por janë dje bëra dhe një rezume të materialeve që kemi, janë rreth 1500 regjistra, janë rreth 250.000 kartela, bëhet fjalë për 250.000 dosje të natyrave, të miliona faqe. Kjo sa më mirë të përpunohet, natyrisht nuk ndodh. Kjo është puna jonë. Askush mos kujtoj që ne flem, po askush mos presi që kjo masë e madhe të jetë e përpunuar dhe e digitalizuar që sot. Kjo është puna jonë. A jeni ju ndjeni të fondeve apo dosjeve të caktuara apo materialeve të caktuara që mund të jenë zhdukur? Do me thënë, ajo zhurma e famshme nuk ka më dosjet bashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit, se janë zhdukur, mirë do hapen dosjet, po a ka dosje? Ka materiale të bollshme, natyrisht ka dhe shkatrime, kemi thënë, është bërë dhe një grup i cili akoma nuk ka konkluduar. Kemi gjetur për shumë proces verbalet e asgjësimit, që janë një burim shumë interesant. Në vitin? Të gjitha kohërave, të 50 vjetëve ka proces verbalet të asgjësimit. Janë proceset të dokumentuara, nuk bëhet fjalë për vjedhje, nuk na ka rezultuar. Jo, unë kisha fjalën mbas 19-s, persona që kanë qenë pushtet që u ka interesuar të përdorin më vonë. Por ka dokument, tashi neve do të bëjmë, tashi mbasi janë dorëzuar materialet e ne, do të bëhet marrja në dorëzim flet për flet. Duhet dini që ky proces gjatë me vite. Gjatë me vite. Domethënë ajo do na thotë, se për shembull në një dosje të caktuar ka një inventar, dhe brenda në inventar mund të mungojë diçka, vetëm duke hapur flet për flet. Ose mund të jetë diçka shtesë. Ose do shikohet, vetëm duke hapur flet për flet, dhe duke i hapur, duke i përpunuar, duke ribër indekse të reja, në bazë të qëllimeve që kemi ne, atëherë mund të jemi në gjendje të edhe me këto aparaturat e reja që u prun këta gjermanët? Këto aparaturat ishin shumë të vlefshme, sepse një gjë e mirë është që fondi në përgjithësi rreth 80% është i mikrofilmuar. Dhe duhet lexuar, duhet aparaturi që lexohet. Lexuesit e vjetër ishin jo funksional, se ne u munduam t'i gjenim, kështu që këto lexuesit e ri janë teknologji e fundit që jo vetëm lexojnë, por dhe digitalizojnë atë njëjtën kohë, printojnë atë njëjtën kohë. Dhe e bëjmë nganjëherë jo vetëm kaq, por nuk përdorim materialin letër, i cili është një vlerë shumë e madhe e trashëgimisë, të keqe, të egër, të zezë, por trashëgimi dhe duhet ruajtur. Sa ta marrim dorë më dorë, ndërkohë që vërtet janë të ekspozuara ndaj rrezikeve fizike nëse lëvizin, kështu që duke përdorur mikrofilmat, i lexojmë, i digitalizojmë, ka dhe software-et që me kalimin e disa kohëve sa të marrim dhe stafin e specializuar,
do të na ndihmojnë që në të njëjtën kohë bëjmë katalogimin e përshtatshëm, indeksimet. Pra automatizohet puna. Dhe është dhe një gjë tjetër, kërkimi gjatë viteve diktaturës ka pas një qëllim caktuar, janë arkivuar për një qëllim caktuar, qëllimet tona ndryshojnë. Qëllimi jonë është të ndihmojmë studiusit, të ndihmojmë edukimin qytetar, të përshpejtojmë përgjigjen ndaj institucioneve. Për shembull, një neni joni që është neni 294 thotë jepi përgjigje institucionit nëse figuron në dokumentat e sigurimit. Të thuash figuron, të më thënë të hapësh 5 milion faqet. Që t'jesh shumë i sakt, duhet që çdo flet kaloj dhe çdo emër të regjistrohet. Kjo është procesi që nëpërmjet këtyre, duke lexuar mikrofilmin. Plus kemi pas dhe raste për shkak që na ka munguar materiali letër dhe ka qenë mikrofilm. Është një burim shtesë që do ta pasuar. Tani nga që ka një vëmendje shumë të shtuar për reformën në drejtësi, këto institucione të reja të cilat do të ngrihen KLG, ka emra të tjerë problematik ndër ata që ju keni Ne i kemi raportuar dhe institucionet kanë marrë vendimet për kaca, ose i kanë penguar kandidimet, ose kanë gjykuar që pavarësisht problematikave mund të vazhdojnë. Me këtë burgun e grave në Kosovë të Lushnjës ç'ndodh? Çfarë ka ndodhur? Nëse jemi më me pamë ishte shumë interesant të dihet sepse kishim një kronik në lajm. Në kalendarin ton të aktiviteteve, është edukimi, publikimi i gjë. Pikërisht, spikat 8 marsi është një ndër datat që të gjithë e përkujtojnë me prerje të ndryshme. Ta protestojnë, ta festojnë. Ne kemi vendosur që 8 marsi këtij viti të jetë një përkujtim i grave që kanë përjetuar përsekutim politik. Janë rreth 800 gra, rreth 6 gra janë të ekzekutuara me vdekje. Që kanë vuajtur këtu? Që kanë vuajtur kryesisht këtu. Ky ka qenë vendi. Gjëja e parë që bëm, përveç se kemi fondin arkivor. Ky sot është burg burrash në fakt. Ky përdoret sot. Këtu është funksional, por kjo zonë ka qenë një zonë internimi dhe ky burg ka qenë një burg që shërbente për gratë. Neve shkuam me një ekip tonin dhe grupi u zgjeruar shumë, do ta shikoni, jemi bërë rreth 15 veta me njerëz që deshën të na bashkohen. Na bashkoa një biznesmen i cili ka qenë internuar aty pranë, që ka qenë në zonë internimi, është rritur fëmijë aty, kishte mbledhur rreth 120 dëshmi, veti kishte financuar e kishte mbledhur. Patëm psikolog, patëm të ri kurator ekspozitash që thanë hajde të ndihmojmë dhe ne. Në këtë burg kanë qenë edhe gratë e huaja, ato të martuara me shqiptar, dhe e veçanta pastaj ishte që personeli akoma ishte aty, ishte një krye polici i cili akoma ishte aty dhe na erdhi dhe një gardiane, që për asaj kohe na erdhi dhe një gardiane, e cila kishte punuar rreth 20 vjet, ishte një person që kishte bërë dhe kujtimet e veta. Njifte personat, njifte ngjarjet, kishte impresione personale, na tregoi për dietat ushqimore, për hallet e atyre grave, se si ishin tëra divorcuara. Kishin ardhur në Shqipëri se ishin dashuruar me shqiptar dhe pastaj ishin etiketuar si armike dhe ishin divorcuar në mënyrë të Ka një trakt apo një pjesë të këtij burgu që sot është si muze apo është komplet Ne shkuam për ta parë. Funksional. Ambientet janë siç kanë qenë, janë autentike, janë në përdorim. Donim ta vlerësonim sa mund të përdoret si objekt muzealizimi. Kjo mbetet për tu parë, e rëndësishme është që u mblodhen dëshmitë e personelit. Ka një fakt interesant, ajo që përdoret nuk prishet, se pavarësisht funksionit... Nga kjo është godina. Pavarësisht funksionit... Kjo është godina që është përdorur për gratë burgosura politike. Janë përdorur edhe për punë në bujqësi. Një ndër arsyet që ky burg është ndërtuar këtu, ka qenë një front pune. Dhe zona internimit e madhe duke marrë nga kjo zonë deri në zonën e Belshit, e gjitha ka qenë zonë internimi. Spikat fakti që akoma ka familje që nuk kanë lëvizur që aty. Vazhdojnë tjetën akoma. Në Savër, në Belsh. Që ne do ta tregojmë të histori me 8 mars. Është shumë e rëndësishme kujtesa? Unë them që është shumë e rëndësishme. Kjo është zonja Tajipe. Ishte qenë gardiane, kishte filluar që 20 vjeç. Ky është zotëria Doko, Bart Doko, është biznesmeni që u fola, i cili dhe u ofrua që ta mbështesë aktivitetin e kujtesës, ta financojë. Është shumë e rëndësishme sidomos për familjet, po dhe për gjithë shoqërinë. Për shembull, për t'ju përmendur një fakt, mbasi e vum lajmin në Facebook me 3-4 foto të thjeshta, patëm 2 komentet me njershme, dikush një zonjë u deklarua, tha kam shkuar aty ta me fëmin time 9 muajsh për takuar një familjaren time, një zotëri tha aty ka qenë nëna ime,
dhe ka goxha akoma është një çështje që nxitse emocione shumë të forta, sepse njerëzit mendojnë që ka dhe dëshmi të panjohura, po njerëzit mendojnë që nuk është tënë historia akoma. Kështu që me 8 mars ne bashkë me ekipin e Tringut do të ndonim që të kishim një dokumentar më të zgjeruar, përveç objektit ku ka vuajtur gratë, ishin dhe disa profile dhe po punojmë me ekipin. Kemi një grua ruse që akoma është e martuar me zotërinë shqiptare, është në kort, do shpresojmë që një dëshmi e familjes së saj të merret. Kemi spikasin personalitete shumë interesante, po ta dëgjoni dëshminë e gardianes, ajo flet për gra që ishte me 2-3 fakultete, zonja shumë të nderuar. Këto profile historisht do duam t'i tregojmë dhe mendojmë që i bëjmë mirë jo vetëm familjeve për ta treguar historinë, për ta fiksuar të themi, po edhe për më gjerë, për shoqërinë. Ka një ide që mund të muzealizohet ky burg, është një objekt që ka mbetur, nuk është si rasti Spaçi që është në... Po, këto janë projekte që nuk është se do të ndodhin aq shpejt, këtë ka nevojë për kohë. E para është ta ndërtojmë narrativën, të ekspozojmë gjithë dokumentat që kemi neve, koleksionet. Ose në tur virtual të zgjidhim gjë tjetër. Patjetër, këtu ka hapësira, për shembull ishte një hapësirë në hyrje që mund të përdoret, mund të bëhen disa stenda. Por një ide tjetër që nga lindi është që në Belsh, që është bërë një shëditore interesante, Belshi vetë tash ka historitë e gjithë zonës internuar, mundet që të tregojë dhe historia Belshit dhe historia burgut në Belsh. Të përmlidhen. Edhe e kthejnë edhe në një pikë tërheqje për atë që intereson kjo gjë. Patjetër, dhe e bukura është që të fillohet puna, të ekspozohen gjithë koleksionet tona, të ekspozohen koleksionet, do të thënë ti përpunosh, ti digitalizosh, ti bësh gati për çdo studius, rreth 800 profile është një masë e madhe dhe është një minjerë informacioni për studiusit dhe për familjet patjetër, por në rastin konkret duke qenë se është një database i madh është i rëndësishëm dhe pasi të bëhen disa studime të caktuar, pastaj pjesa se si ekspozohet, mund të jetë një ekspozitë e pjesshme, mund të jetë në Tiranë, mund të jetë shëtitse. Unë mendoj, unë kam parë, ne kemi parë emocionin që jep vendi ku ka ndodhur gjërat, nuk ta jep asnjë tjetër. Është tjetër gjë kur je aty. Të rinjt janë të interesuar? Unë them që janë, sepse shikoj aplikimet. Shikoj aplikimet që gjeneratat e reja vinë vetë për parë të tyre, shoqërojnë, po, kemi student, për shumë një vajzë e Universitetit Polis aplikoj për të parë arkitekturën e vendeve vuajtjes dënimit, për të parë se si është konceptuar. Student vinë, kanë qenë bëjmë praktika mësimore të ne, është ngacmon, sepse është një minjerë informacione është e pashfrytzuar, edhe ka punë për të bërë. Edhe ne të falenderojmë që ti je gjithmonë e gatshme për të folur për këto gjëra, sepse duhet folur në radhë parë. Dhe shpresojmë që në 8 mars të dalë diçka vërtet e bukur. Ishte Genta Sula folur për projektet e Autoritetit të hapjes dosjeve, por edhe për se ç'po ndodh me zbardhjen e të shkuarës të rëndë të këtij vendi. Ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Ne do të takojmë sërish nesër në potë 1 orë, kalofshi një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim.